kam pasur një flirt me motrën e gruas sime para 18 vitesh dhe gjithmonë kam pyetur veten nëse djali i saj është edhe imi. Kam pasur një flirt me motrën e gruas sime para 18 vitesh dhe gjithmonë kam pyetur veten nëse djali i saj është edhe imi. Unë jam 47 vjeç ndërsa gruaja ime është 43 vjeç dhe kemi dy vajza, 21 dhe 19 vjeçe. E kam takuar ti me shoqe kur ishim ende në shkollë dhe kemi qenë dashuria e parë për njëri tjetrin. U martuam një muaj para se të zbulonim që ajo ishte shtatzën. Gjatë martesës son kemi pasur shumë vështirësi me dy fëmijë, pa shumë para dhe kështu nisën debatet. Kam menduar disa herë të largohesha nga shtëpia, por nuk e kam bërë. Në një dasmë familjare unë fola pak rreth temës son me motrën e gruas sime, e cila është 2 vite më e vogël se unë. Ajo ishte e fejuar në atë kohë, por e lam që të takoheshim një ditë tjetër për të pirë një kafe. Pasi u takuam patëm një tërheqje të dyanshme dhe pak qaste më vonë unë gjitëm në shtëpinë e saj. Nuk e zgjatëm shumë dhe filluam të bënin marrëdhënie. Këto takime vazhduam t'i bënim për javë të tëra, deri sa vajza ime e vogël u sëmur dhe unë i thira mendjes dhe nuk e takova më kur. Ajo pak kohë më pas u martua pasi kishte zbuluar se ishte shtatzën. Për muaj me radhë prita një telefonat prej saj, por nuk e bëri. Pak javë më parë ne u takuam sërish në shtëpinë e vjehrës sime dhe për një moment mbetëm vetëm. Nisëm të flasim për atë çfarë kishim pasur vite më parë dhe ajo më hodhi një fjalë që më bëri të mendoam shumë. Nuk e ke menduar ndonjëherë që djali mund të jetë i yti? Por në ato momente erdhi gruaja ime dhe nuk e vazhduam më bisedën. Nuk di çfarë të bëj, a është vonë për një test ADN? Kam bërë dashuri me motrën e gruas.